Dëshirën për të realizuar edhe një herë rolin e jetës, aktori i njohur Korçar Koça Qëndro e bëri realitet, jo vetëm në qytetin e tij, por edhe në kryeqytet. Në moshën 92 vjeçare, riportetizoi Harpagonin nga komedia Kopraci i Molierit. Me trupin e qytetit të Korçës, në regjinë e Dimitër Orgockës. Aktori Korçar rrëmbeu duart trokitjet e publikut nga Art Turbina, pasi ai u shfaq energjik dhe madje do të mbahet mend si Harpagoni më i veçantë dhe do të hyjë në histori për jetësimin e këtij personazhi në këtë moshë. Është tutje të mia sa i parë. Ne kanë shua, ne kanë ma. Në në të si këtë e skapajt, në vetë e në pjesë të vogën, ashtu të sapë të shpezuar. Në këtë moshë, shfaqja Kopraci është vënë për herë të parë në sken në vitin 1978, u rivu në sken më pas nga trupa e teatrit Anton Zagotajupe, e ku protagonist në rolin e Harpagonit ishte Koça Qëndro. Fjala po me primit të të rëmë. Martesa mund të nga trejmë të tyve dhe kjo varet nga mënyra se si do të apo të të shti. Një vit më vonë me këtë shfaqje, teatri Anton Zagotajupe u përfaqësua me sukses edhe në festivalin e Stambollit, ku nderua edhe me çmim. Dhe mërësia e saj vajtë, mua jo vajtë, më ka në buruar zemë.